nga përvoja e praktikës botërore, të gjitha institucionet e kësaj natyre specifike janë të një rëndësie të veçantë. E përsëris dhe njëra. Gjendja, vetëm një sekundë, zotit Shmani, gjendja aktuale është më kejse sa këto foto është më kejse, përse këto janë foto të disa vide më përpara që unë e kam asistuar, e kam inspektuar, dhe është e frikshme, po të shikosh sot, është sikur është lufta në Ukrajinë sot. Është totalisht e djegur, nuk asë një mur, le të temi, është e rënuar, është shkatruar. Kjo do të thotë që është një situatë alarmi për institucionet përgjese të shtetit shqiptar, për qeverinë shqiptare, për parlamentin, për presidentin e Republikës, për spakun dhe për hetimin, që të bëhet një hetim i thelluar, sepse ky është një problem madhor që ka të bëjë me jetët e fëmijëve jetimë.